40 pemë të rritura dekorative janë bilësos në rrugën hyrëse të fshatit Pojan. Kryetari bashkisë Malishit, Gëzim Topçiu, tha se kjo nismë është në vazhdim të punës së ndërmarrë nga kjo bashki, për shtimin e sipërfaqeve të gjelbëruara. Besoj se do të japi një mas tjetër hyrjes fshatit Pojan, është njësia jonë më e madhe administrative e bashkisë Malish, dhe besoj se edhe komuniteti, fal investimit që është bërë një vit në parë, e shikonte të arsyeshme që gjelbërimi ishte një element që mungon të kësaj rruge. Dhe ne me fondet tona po bëjmë të mundur një gjelbërim të këtij segmenti që ne quajmë hyrjen e këtij fshati kaq punëtor dhe kaq me vlera në fushën jo vetëm të arsimit etj, por edhe të gjelbërimit, të pastrimit, të mjedisit. Tashmë me mbjelljen e pemëve të rritura të llojit blir, konsiderohet i përfunduar investimi i bashkisë, i nisur një vit më parë për rrugën hyrëse të fshatit Pojan, trotuarve dhe ndriçimit në të gjithë gjatësinë e saj.